Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani në organizimin që është bërë të hënën nga ambasada e Hungarisë në shënimin e fillimit të presidencës hungareze të Këshillit të Bashkimit Evropian ka kërkuar që BE-ja urgjentisht i largojë masat ndëshkuese ndaj Kosovës teksa ka theksuar se ato po dëmtojnë mirëqenien e qytetarëve. Është ndërtimi një Europe të bazuar në parimin e barazisë, drejtësisë dhe të drejtave të njeriut, kështu që le të jenë këto parime udhëzuese me shpresën që Hungaria të udhëheqë Bashkimin Evropian, me hapa konkret duke i ofruar Kosovës statusin e kandidatit merituar prej kohësh, si dhe duke hequr urgjentisht masat që po dëmtojnë mirëqenien e qytetarëve tan. Gjatë fjalimit të saj ajo ka theksuar se Kosova është e gatshme të punojë dhe të mbështesë Hungarinë në adresimin e sfidave të përbashkët. Ta duke rekomenduar që të punohet për një të ardhme më të mirë. Vendosmëria jon për t'u bashkuar Bashkimit Evropian mbetet e palëkundur dhe ka ardhur koha për hapa konkret për para, shtoje e para e shtetit. Kujtojmë se 6 muajt e ardhshëm, presidenca e Këshillit Bashkimit Evropian do të udhëhiqet nga Hungaria, e drejtuar nga kryeministri nacionalist i krau të djath Viktor Urban. Në këtë detyrë, Hungaria pason Belgjikën, e cila pati kryesimin e BE-s në 6 muajt e parë të vitit. Miq të dashur, ky ishte edicioni i lajmeve të zgjeruara që lidhen me situatën politike në Kosovë dhe në Serbi. Unë do t'ju lë takimin e radhës nesër, deri atëherë, miru takofshim.